Shtetet e Bashkuara mbështetet fort e Bashkimi Evropian sa i përket ndërmjetësimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kështu deklaroi ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, gjatë një fjalimi të mbajtur në edicionin e dytë të samitit të paqes dhe demokracisë që po mbahet në Prishtinë. SBA-ja ka besim të plotë në BE në ndërmjetësimin e së të dialogut. SBA-ja ka besim të plotë në përfaqësuesit e lartë të BE-s, Joseph Borrell, dhe përfaqësuesin e posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, si zbatues objektiv të kësaj politike, tha Hovenier. Deklarata e Hovenier vjen dy ditë pasi kryeministri i Kosovës Albin Kurti drejtoi akuzën e Lajçakut, që e cilësoi si ndërmjetësues i njëanshëm. Është rëndësishme që të gjithë aktorët në këtë operacion të pranojnë procesin e të cilat janë dhe të luajnë poker me leta që u kanë rënë dhe të kenë në mendje këtë vizion puna për normalizimin e raporteve, për zbatimin e plotë të marrëveshjes së orit dhe të aneksit nga të dyja palët, gjë që është shpirtja jonë, është rruga përpara. Ky e sjell Kosovën më afër vizionit që ne ndajmë për integrimin e plotë në strukturat euroatlantike, tha Hovenier më 27 shtator. Kryeparlamentari Glauko Njufca tha deklarimet e kryeministrit Albin Kurti ditë më parë nuk kanë qenë akuza, por ishin konstatime për mënyrën e punës së emisarit të BE-s Miroslav Lajçak, raporton Ekonomia Online. Sipas tij, Lajçak me qëndrimet e tij është pozicionuar në anën e Serbisë. Ai shtoi se në takimin e fundit kanë ndryshuar qasja duke shtuar se njëoja është hequr dhe është kërkuar nga Lajçaku vetë formimi i asociacionit. I pyetur nga Ekonomia Online për qëndrimet e BE-s dhe SBA-s në lidhje me mbështetjen e tyre për punën e emisarit, Konjufca tha se ka vetëm një çelës, që dialogu të vazhdoj, ajo është që asociacioni të formohet bashkë me njërin nga Serbia. Ai shprehet i bindur se Kosova nuk mund të ecë asnjëherë përpara në procesin e dialogut, nëse nuk e ka në horizont njërin nga ana e Serbisë, për çka tha se me këtë premtim vendvendosja ka ardhur në pushtet, së pari nuk mendoj që ato ishin akuza, që disa konstatime të mënyrës së punës së Lajçakut. Është vërejtur me thënë të drejtën qysh në fillim që Lajçak, qëndrimet të cilat i artikulon me shumë le të themi, ato marrje pozicionit të Serbisë, fillimisht e pastaj përpjekje që përmes mekanizmave të ndryshëm, edhe formulimeve që ai i qet në zgjidhjet që i propozon me mund, me qenë piknisje pozicionit të Serbisë, që është me mundur me akomoduar në mënyrë sa më të përshtatshme pozicionimin e Serbisë. Pozicionimi i Serbisë është që Kosova duhet ta bëjë një asociacion jashtë ombrellës politike të procesit, i cili e ka arritur këtë pikë ku jemi tani. Në daljen e tij për media këtë të mërkurë, kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta deklaroi se vlerësimi i euros vjen si shkak i krizës së provokuar nga fluksit e parave të pista. Meta madje shtoi se nëse nuk merre masa për ndërhyrjen e tregut, eksportet shqiptare do të fundosen. Fatkeqësisht, konsumatori shqiptar nuk ka përfituar nga vlerësimi i euros, por kanë përfituar vetëm qeveria dhe një grup importuesish të cilët po falimentojnë ekonominë dhe po zhvatin xhepat e shpuar të qytetarëve shqiptar me çmime edhe më të larta të mallrave të importit. I pyetur se nëse do të ketë bashkëpunim mes Partisë së Lirisë dhe kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, Meta i prerr tha: "Kështu që cili do që bashkëpunon në çdo lloj forme dhe mënyre me qeverinë për të shërbyer asaj si një zgjatim i saj në kampin opozitar apo për të bërë opozitën e opozitës vërtete dhe reale, ka bërë zgjedhjen e tij. Ministre e punëve të jashme të Kosovës Donika Gërvala-Shvarc në një intervist për Zërin e Amerikës ka thënë se pranimi marveshës bazë për normalizimin e mardhënjeve me Serbin pa njohje formale ka qenë kompromisi më i madh që ka bërë Kosova në kuadrë të dialogut në ndërmjetësimin e bashkimit e Evropian. Po nuk është se kemi parë në një vlerësim falë këti kompromisi, gjë që edhe na përforcon qëndrimin se duhet të jemi shumë të kujdesshëm me premtimet që japim. Theksoi Gërvala duke shtuar se Kosova mbetet e vetmja palë që ku mgul në implementimin e marrëveshjes bazë dhe pyeti se ku janë ata që e propozuan e që ndërruan strategjinë në mes të rrugës, teksa tani po dalin me kërkesa dhe planet të reja. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi në një konferencë për media në Prishtinë ka thënë se intervista e tij e fundit për gazetën serbe Danas, përkatësisht deklarata e tij se qeveria e Kosovës ka bërë lëshim të madh në momentin që ka pranuar marrëveshjen bazë pa njohje de jure, ishte keq përdorur nga një pjesë e mediave kosovare. Madje krye negociatori i palës kosovare për çështje teknike në procesin e dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja ka thënë se deklarata e tij është nxjerrja jashtë kontekstit nga mediat kosovare, që si pas ti, përveç se financohen nga Serbia, kanë tentuar të japin konotacion negativ pranimit të marrëveshjes bazë pa njohje de jure. Bashkimi Evropian nuk i është përgjigjur pyetjes se cila palë është duke penguar procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, posaçërisht pas pretendimeve të kryeministrit kosovar Albin Kurti
i cili ka zbrazur në ajer disa pretendime se përfaqësuesit evropian tani më janë pozicionuar kundër Kosovës e në favor të Serbisë. Zëdhënës i BE-s për politikë të jashtme dhe të sigurisë, Peter Stano, ka thënë se BE-ja së bashku me pjesën tjetër të partnerëve ndërkombëtar e kanë bërë shumë të qartë se ku e shohin problemin kyç, për mungesën e progresit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve dhe zbatimit të marrëveshjes bazë. Në këtë drejtim, përkundër se procesi ka hasur në pengesa të pakapërsyeshme, në synimin për të arritur një marrëveshje kompromisi që do t'i hapte rrugë normalizimit të marrëdhënieve, zëdhënës i BE-s ka theksuar se as shefi i diplomacisë evropiane, Josep Borrell, dhe as diplomati slovak Miroslav Lajçak nuk kontribuojnë në paralizën e dialogut. Terreni i kërkimit të madh për shkakun e vetëm dhe formulën e zgjidhjes vazhdon të mbetet Brukseli, ndërsa në vend që tensionet e fundit në pjesën veriore të Kosovës të inkurajojnë palët të kontribuojnë paqes në rajon dhe më gjerë, negociata diplomatike po kthehen më shumë në arsye për papajtueshmëri sesa për të zgjidhur problemet. Tragjik do të ishte mëngjesi i kësaj të mërkure për 32 vjeçaren Manjola Malçi, e cila gjeti vdekje në një aksident rrugor. Viktima dyshohet se ka humbur kontrollin e automjetit që drejtonte dhe u përmbys në një kanal me ujë. Aksidenti ndodhi rreth orës 7:35 minuta në vendin e quajtur mbi kalimi i Patokutlaç, ku 32 vjeçaria Malçi, banuese në Kurbinë, humbi jetën. Fillimisht ajo u nxorë gjallë nga makina, por rrugës për në spitalin e traumës në Tiranë nuk mundi të mbijetonte. Sipas informacioneve, plagët nuk kanë qenë të shumta, por mendohet se ka gjetur vdekjen nga konsumi ujit në kanalin ku aksidentua. Si shihet edhe në këto pamje, makina ka përfunduar e përmbysur në kanalin e mbushur me ujë. Policia rrugore, e cila mbërriti me njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti që i morën jetën 32 vjeçares Manjola Malçi, e cila po udhëtonte vetme në drejtim të qytetit të Laçit. Nga veprimet paraprake mendohet se drejtuesi i mjetit ka humbur kontrollin nga shpejtësia me të cilën po lëvizte. Ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, reagoi në deklaratën e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić se përgatitet të vizitojë vendin shumë shpejt. Por Zveçla deklaroi hapur se nëse kreu i shtetit serb do të tentojë të hyjë në Kosovë pa marrë leje nga autoritetet, atëherë do të arrestohet. Për me leje të kryeministrit për palejet të unë, deklaroi ai për mediat në Prishtinë. I pyetur nëse do të shkonin deri aty sa ta ndalonin Vučićin, ministri i Brendshëm e bëri të qartë se kushdo që tenton të hyjë pa leje në territorin e Kosovës do të arrestohet, përfshirë këtu edhe presidentin serb. Vendimarrja i takon kryeministrit nëse ka kërkesë, e vendos ai nëse ia jep Vučićit lejen ose jo, por nëse nuk e siguron lejen, atëherë dihet se cilat institucione merren me të. Si mendoni ju, mund të hyjë një shtet si huaj në Republikën e Kosovës pa lejen e institucioneve të saj? Ishte komenti i tij. Zveçla shtoi se për çdo rast nuk beson që Vučići të jetë aq i krijesur sa të hyjë në Kosovë pa leje. Presidenti serb ndërkohë sfidoi sërish Perëndimin me deklaratat se pret presion të ri prej tij për vendosje të sanksioneve kundër Rusisë lidhur me luftën në Ukrainës, por kjo nuk ka për të ndodhur. Analisti Milaim Zeka dhe disa informacione befasuese rreth takimit të nivelit të lartë në Bruxelles mes presidentit serb dhe kryeministrit të Kosovës, teksa për këtë të fundit deklaroi se Kurti e ka quajtur zyrtarin e lartë të BE-s, Josep Borrell, gënjeshtar. Top diplomat amerikan më kanë shpjeguar se gjithë konflikti në Bruxelles ka ardhur se rezultati arrogancës Albin Kurtit. U shpreh Zeka duke treguar se Kurti i ka propozuar dy ndërmjetësuesve të lartë një dokument, të cilët ata kanë refuzuar, duke i thënë se të njëjtën gjë kanë bërë edhe me Serbinë. Kryeministri i Kosovës, duke u treguar mosbesues, u ka kërkuar që ta shohë dokumentin e propozuar nga Serbia, dhe ndërsa ardha dokumentit u vonua, Kurti akuzoi Josep Borrell se një dokument i tillë nuk ekzistonte, po për përgatitej tani. Nuk është e vërtet që ju e keni këtë dokument, por po përgatisni tani për të më vënë mua në lajthitje, ishte shprehur Kurti. Pas kësaj, sipas Zekës, Borrell ka reaguar i nervozuar duke mbyllur takimin tre palësh. Kjo është pra paskena që është luajtur nga një njeri i çmendur si Albin Kurti, i cili shkon në Bruksel vetëm për të krijuar përçarje. Unë nuk kam hallën e Albin Kurtit, kam hallën e Kosovës dhe shqiptarëve. Unë kam thënë që ne do ta humbim Kosovën kur në krye të vendit do të na vi dikush që do të armiqësoj Kosovën me Shëban dhe BE-n, u shpreh analisti Milaim Zeka. Konfirmimi i Brukselis e Randi i dialogu ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës dështoi sepse kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk e pranoi propozimin e kompromisit të Bashkimit Evropian, ha pyetje nëse procesi i negociatave është si të godasësh murin me kokë apo ka ende rrugë për ta mbajtur gjallë.
Analistët nga Beogradi dhe Prishtina besojnë se në këtë moment është e nevojshme që Brukseli të tregojë se jo konstruktiviteti sjell sanksione serioze, por theksojnë se nga deklaratat e fundit nga BE-ja dhe SHBA-ja mund të konstatohet se ende nuk ka plan për avat e ardhshëm. Bashkëpunëtori shkencori në qendrën lumtuese Henry Jackson, Dr. Elena Ivanov, thotë se negociatat në Bruxelles treguan se Bashkimi Evropian duhet ta marrë seriozisht situatën dhe gjithashtu të forcojë qëndrimin ndaj atyre që nuk i përmbushin obligime dhe të aplikojnë sanksione, që do të ndjehen edhe nga qytetarët dhe qeveria që i përfaqëson ata. Sipas asaj, kemi ardhur në një situatë ku kërcënimet verbale nuk mjaftojnë më. Për sa i përket masave konkrete që BE-ja mund të ndërmarrë ndaj Kosovës, ajo thotë se një nga masat mund të jetë edhe pezullimi i liberalizimit të vizave. Opozita në Kosovë beson se pas dështimit në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti duhet të jap dorëheqjen, ndërsa analistja politike nga Prishtina Mimoza Gavrani thotë se Kurti ka disa agjenda politike të tija që më shumë synojnë popularitetin e tij sesa politikat që do ta ndihmojnë Kosovën. Sipas asaj, lajmi i mirë është se situata aktuale në veri është e qetë, por kjo nuk na garanton se do të jemi të relaksuar dhe nuk do të bëjmë asgjë në lidhje me pjesën serbe ku do të organizojnë disa të gjëra të tjera që do të pajtojnë situatën. Mendoj se do të ishte mirë që Albin Kurti të interesoj drejt për drejt se çfarë shqetëson serbët në Kosovë, cilat janë problemet, për t'u dhënë atyre shpresën për të ardhmen se edhe serbët janë pjesë rëndësishme e Kosovës. Analisti politik Shkëlzen Maliqi vlerëson si të pamenduar dërgimin e notës verbale përfaqësuesve të përhershëm të 27 vendeve anëtare të BE-s, në të cilën Kosova ankohet pranë sidhe emisarit evropian Miroslav Lajçak, teksa akuza ndaj emisarit evropian i quan gabim i madh Albin Kurtit. Ambasada e Kosovës në Bruxelles përcolli dje notën me 8 faqe drejtuar të gjitha shteteve të BE-s, në të cilën i dërguari special Miroslav Lajçak akuzohet pranë si në dialog. Më herët Kurti u përcolli letër me përmbajtje të njëjtë edhe sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken, presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe kryeministrës italiane Giorgia Meloni. Ka pasur vlerësime se ky lloj reagimi dhe përmbajtja ishin amatoreske, edhe reagimi me njerëzim i departamentit amerikan të shtetit i cili vlerëson dhe emisarin Lajçak flet për një gabim trashanik të kryeministrit të Kosovës, deklaron analisti Maliqi. Në parim Albin Kurti pranoi bashkësinë e komunave serbe dhe të gjitha ato kërkesa të rëndësishme dhe tani me procedurat nëse kjo apo ajo do të jetë para, sigurisht që ekziston progres, sigurisht që ekziston proces. Nuk mundet që asociacioni të formohet më njëherë, por mund të nisë të formohet, si dhe gjërat e tjera mund të shkojnë paralelisht nëse ekziston koncepti. Unë kështu e kuptova udhërrëfyesin e propozuar, ka thënë Maliqi, teksa ka vërejtur se kur hyn në ndonjë kompromis duhet të qëndrosh brenda këtyre kuadrateve. Sipas tij Albin Kurti ka probleme me perëndimin në përgjithësi dhe se nuk bëhet fjalë më vetëm për Amerikën.